محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Allah na madhruar e falendrojmë dhe vetëm për ti ndim dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhruat më të drejt as kush pas Allahut i cili është ne dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është rob dhe dërguar i ti. Të ndërua dhe zërë besimtar, Zoti Gjella Gjellaluhu është i mëshirshëm, aja është bujar, aja është bëmirës, dhe njerëzit dhe gjitha krijesat vazhdimisht kanë dobi prej ti. Asnjëherë e keqja nuk vjen nga Zoti, por vije e mira prej ti, dhe ai na ruan dhe na mbron nga çdo keqje. Kujdesi Allahu xhallahu ala për neve është i vazhdueshëm. Dhe Allahu xhallahu ala thot në Kur'an: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Në çfarë se do të përpjekeni që të numëroni begatitë e Allahut, nuk do t'ja dilni. Janë shumë ta, begati të lojlojshme, të ndryshme, të panumër ta, për mes të cilave Allahu Gjallahu Ala na e lehtësën jetën biftyrë në kësaj toke, por edhe na e lehtësën udhtimin ton drejt Zotë Gjallahu Ala dhe na e bën që nesër logarithën e tjetë shumë më e lehtë. Nga begatit e shumë ta dhe të ndryshme, që Zoti Gjellewa ala në këdhen, janë edhe ato begati që Zoti për mesurën në mundësën që të fitojmë shpërlimet më dha. Ta kemi të letë udhëthimin drejtë Zoti Gjellewa Gjellalihu, këtë udhëthim që ka për i peti, ka vështërsi, ka sfida dhe telashet e veta. Andaj njerëzit në gjdo udhëthim pregaditen, njerëzit kujdesen që zakonisht t'i bin rrugve të leta, të shkurta, sa më pak të lashe dhe sa më pak të jenë të rrezikuar. Kështu nuk janë vetëm rrugë të kësaj dunjaja, po kështu janë rrugët edhe të ahiretit. Ka rrugë që janë vështira, janë trënda, ndoshta edhe nuk ka mundësi njeriu me ia dalë. Por ka të tjera që në qofë se njeriu i respekton regullat, mund t'ja delë shumë letë dhe të arrini sigur në cakun përfundimtarë. Nga rrugët që Zoti Gjellewa ala na ka mundësuar që letë për mesyre të kalojmë deri në gjennet, që letë për mesyre të kalojmë jetë në kësaj bote dhe të përfundojmë para Allahu Gjellewa ala faqe barë. Nga rrugët që Zoti Gjellewa ala na ka mundësuar që me lehtësi të kalojmë jetë në kësaj bote dhe të kemi logarin e letë nesër, është edhe muaj i që imi në prakë të ti, muaj i Ramazanë. Prandaj të ndërru lëzër, e gjithë kjo parathënje, që ka muzitjet edhe shumë me e gjatë, e ka një mesaj të saktuar. Nuk duhet të kuptojmë ardhën e Ramazanit si ardhje e një muaj që tashmë duhet të agjerojmë, si një muaj që në ngarkon me disa obligime të saktuar, e pse ajo është kështu, vije me obligim të agjerimit, mirë po një nuk duhet me e pritë kështu. Ne nuk duhet kështu me kuptu Ramazanin. Dhe ne në çdo Ramazan, në praktë çdo Ramazani, gjatë çdo Ramazani, flasim për këtë muaj. Nga se ne si besimtar, si musliman, kemi nevoj që të rikujtohemi, të freskohemi, të rishikojmë kuptime tona, informata tona, të pregaditemi dhe mobilizohemi që sa ma mirë të presim dhe kalojmë këtë muaj. Aja që duhet të athem në këtë hutbe, e që shumë mund të thuhet për këtë muaj, nga se ka shumë vlera, ka shumë ajete, hadithe dhe ma shumë, që flasim për vlerën dhe rëndësinë e këti muaj. Mirë po ndua që
të flasë për një qështje që mendoj në krynë pun në këto ditë fundit para Ramazanit, po gjithashtu në krynë pun shumë edhe gjatë muajt Ramazan. Ne duhet me shfrytëzu Ramazanin, ne duhet me prit Ramazanin si duhet, gjitha këto e në të njora. Mirë po, unë e kam edhe një kërkes tjetër. Ne duhet të bashkëpunojmë me Ramazanin, ta konsiderojmë mikë Ramazanin, ta konsiderojmë si një përkras që ka arme në ndihmu, andaj bashkëpuna me te. Bashkëpuna me Ramazan, e si me bashkëpunu me Ramazan? Ramazani vije me një agendë që neve në endryshon tashmë renditin e gjirave gjatë muajt Ramazan. Do më thonë, Ramazani ne obligon agjërimin. Dhe ne gjatë ditës nuk hajmë as nuk pim. E kemi një agjend tjetër gjatë ditës. Natën kemi agjend tjetër, kemi teravih, kemi Kur'an, e kështu me radhë. A ne kjo është pjesë e Ramazanit, në mënyrë obligative na i rregullon disa gjëra. Por disa gjëra na i kalon neve me i rregullu. Do në diçka ai na rregullon, e diçka kalon neve me na rregullu, duke na ndihmuar që ne ato t'i rregullojmë. Agjërimi është obligativ. Mirë po, nëse na e përdorim agjërimin si duhet, nëse ne bashkëpunojmë me agjërim, atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar se përmes agjërimit ne mundemi me i shëru shumë probleme që i kemi me gjuhën. Sot njerëzit fatkeqësisht kanë shumë probleme me gjuhën. Në çfarë kuptimi kanë probleme me gjuhën? Sot të ndërlozër është bërë shumë i lehtë për gojimi. Shumë i thjeshtë të bërë për gojimi. Zotën fështirë është me qenë prezent në ndonjë ndaj, dhe kjo është shumë shqetësuese. Është shumë fështirë me najtë me një njëri, gjysë më ore me najtë. Ndoshtë edhe 15 minuta me najtë. Edhe me shpëtu në fund të kësoj ndaje, afat shkurte, pa e kapë dikën për goje. Kjo është bërë me dhe nga mrekulitë. Nëse shpëton për kësoj, mrekulli është. Nëse arrim me organizu një ndaj, dikun me najtë 10 shokë, dashamir me zvete, edhe ma tepër, dhe në fund të ndajës, elhamdulillah, asë kanë përgojë se kemi kapë, është mrekulli e kësaj kohë. Aqë është bërë e njitur, për neve përgojimi, për gjuën tonë, është bërë pjesë e fjallurit për ditëshëm. Nërso përgojimi është nga vepërt e shëmtuara dhe që rënën punë të mira. Mos flasim për bartin e fjalëve, mos flasim për paragjykimet e shumë të tjera. Dhe kur i kërkohet dikujt braktisë këtë, leje këtë vest keq, arsyetojmë se e kam vështirë, unë e po du, jam përpjek, e i them, po të vjen një bashkëpunëtor i rëndësishëm në qovë se bashkëpunan me te kime largu këtë vest të keq. Prandaj, nëse ne e presim Ramazanin si një mik që me te bashkëpunojmë, me lejën e Allahu xhallahu ala do të largojmë vështirësitë e këqija. Ramazani të ndërlozën në ndihmon që me e rikthy disiplinën jetën tonë të përditshme, nga se një vuajm nga kaosi. Do në s'ka regullë caktum që në basë të ti e kalim ditën. Kërkesat ditore, kërkesat javore, mujore e kështu më radhë. Kalon vitë dhe një nuk dim qka kemi bë, qka është dashë me bë, qka nuk është dashë me bë. Dhe ankohemi nga ky kaos, po shkon koha shpejt, smujta këtë punë me kry, që metë kjo punë hala pa e bu, e kështë të më radhë. Janë ankesat vazhdushme të njerëzve. Dhe kur dëshirojmë me e programu vetën tonë në këtë disiplinë, ankohemi se është po problem. Koha po shkon shpejt, jeta është bëhet tilë nga kuar e kështë të më radhë. I them, të gjithë këtu e që ankohen, e të gjithë jemi një nga këta, bashkëpuna me Ramazanin për me regullu jetën tonë. Në bashkëpuna me te me regullu gjuhën, bashkëpuna me Ramazan me regullu jetën tënde, me e sistemu ditën tënde, me e rikëthy disiplinën jetën tënde, regullin, me e luftu kaosin për mes muajt Ramazan. Ka vlerat saktura që ende nuk i kemi mbjellë si duhet në vetët tona, nuk janë ende prezente me të madhe në mënyrë të vazhdueshme në jetën tonë. Do shta nga njëri i kemi prezente, por nuk janë të rënjosura, nuk janë të vazhdueshme. Bashkëpuna me Ramazanin me i mbjellë të vlera. Për shembull, bamirësia, mëshira dhe mëshmëria
janë vlera të domosdoshme për një shoqëri të mirë, për një shoqëri që ka të ardhme të ndritshme. Agjerimi të ndihmon që ta kultivosh rahmetin, ti jesh më i mëshirshëm, ti ja dish më shumë të varfërit, ta kuptosh më shumë skamnorin, e kështu më radhë. Prandaj nëse deri më tani s'kemi arrit me kuptu sa duhet vuajtjen e një skamnori, vuajtjen e një shkreti, të hjekat e një dvarfri, s'kemi arrit me i kuptu sa duhet, s'kemi arrit me ndi sa duhet, bashkëpuna me Ramazanin, me agjerimin e Ramazanit, me ibadet e Ramazanit, bashkëpuna që ti mbjellësh këto vlera në zemrën tënde. E shumë fusha të tjera të bashkëpunimit. Prandaj i nderuar vëlla musliman, besimtari ndëruar, Ramazani nuk e ki ngarkes e nuk e ki borç. Jo kështu me kuptu, nga se është obligim, por jo me kuptu si ngarkes dhe borç. Prete Ramazani si mikun që t'ka mungu që sa muaj. Je lodh dhe ke nevoj për përkrahje, ke nevoj për bashkëpunim, po t'vjen përkrahja, po t'vjen bashkëpunimi. A je i gatshëm me i ashtri dorën e bashkëpunimit që në fund të këtij Ramazani suksesshëm ta përmbyllësh projektin e përmirësimit dhe ndryshimit tënd. Kështu duhet ta presim, kështu duhet ta kalojmë dhe kështu duhet ta përcjellim muajin e shenjtë Ramazanit. Nuk duhet ta përjetojmë si ngarkesë, pra po them, jo vetëm me i kry obligimet, mirë po bashkëpunim me Ramazan do të kënaqesh në shoqërinë e tij. Do të mahnitesh sa bashkëpunëtor i mirë është Ramazani, nëse ti bashkëpunan me te në realizimin e projektive tua për ndryshim dhe për ngritje. E unë i përmenda disa shembull të kësaj. Allahu na e lehtësoj këtë Ramazan. Allahu na mundësoj që të bashkëpunojmë me Ramazanin dhe përmes Ramazanit të bashkëpunojmë me zvete, që të plëcohemi, që të ndërtojmë së bashku njëri tjetrin, jo të arrenojmë njëri tjetrin, por të ndërtojmë njëri tjetrin. Nga se nuk mundemi vetë. Zoti Gjellewala ka kryuar njeriun krijes sociale. Ka nevoj për tjetërin, por ka nevoj për të bashkëpunu me tjetërin, ju për të luftuar me tjetërin. Ka nevoj për me udasht me tjetërin, ju me urej tjetërin, e kështu më radhë. Gjitha këto mundemi me ndërtu dhe mundemi i rikthy njëtën e përdiqshme nëse ne bashkëpunim me Ramazan, andajlës Allah që të në e lehtësan. Kërkoni falen nga Allahu, nga së Allah është falës dhe është mëshiruas. E kulu kauli hadha, wa astagfiru Allah li wa lakum, fa astagfiruhu innahu, huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu s-salati wa tammu t-taslima, la khayri khalki Allahi ajma'in, nëbiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi, wa men tabiahum bi ihsan ila yawmiddin. Të nërrua lezër besimtarë, e përmendë edhe me herët, dhe do të përmendë edhe në vijem, insha Allah, se ka shumë thënje interesante, të rëndësishme, që i dërguari sallallahu e sallam në i ka thënë lidhe me Ramazanin. Unë duha të bëjnë një shkëputin nga një thënje e gjatë e ti, që me të të përmbylli këtë hutë betësodit. Ramazani është muaj i bashkëpunimit, andaj të bashkëpunoj me Ramazanin. Krasë kësaj e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Ramazani është muaj i gëzimit dhe i lumturisë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lisaimi farhatan. Agjëruesi i ka dy gëzime. Do ai gëzohet vazhdimisht është në gëzim. E çkafit i gëzohet pra ky besimtar. Pse i gëzohet i muaj të bekum? Përgjigje është në pjesën e partë të hutbës. I gëzot këti bashkëpunimi, i gëzot kësaj përkrahje, prandaj të ndim këtë gëzim, le të shihet disponimin ftyra dhe në zemra tona për ardhën e këti muaj, jo për mbushjen e barqeve tona, jo për kalimin e kohës katë duke lozur gjatë natës pas iftarit, por të gëzohemi që po vjen një muaj ku shumë fishohet aktiviteti, dhe shumë fishohet shpërblimi i këtij aktiviteti. Ta ndim këtë gëzim, ta përjetojmë këtë gëzim, nga se kështu e quajti pejgamberi sa sërëm, lisa imi farhatan, tha besimtari në Ramazan gëzohet dy herë. Një gëzim është në këtë botë, i gëzohemi ardhjes e ti,
i gëzohemi bashkëpunimin me te, e ndim këtë gëzim në zemra tona, si kur që e ndim gëzimin e ardhjes së miku që ka munguar kohë të gjatë, duhet të ndim këtë gëzim, të apretojmë këtë gëzim, dhe gjithashtu gëzohemi për gjithë iftar kur bëjmë iftar, nga se gjithë dit e kurorizojmë me sukses një detyrë që Zotë Gjellewale e kërkoj për neve. Andaj besimtari gëzohet që po i vjen mundësia me i kry disa obligime ndaj Zotit, me i adëshmu Allahot madhuar, se për hirë të Zotit është në gjendje me elon edhe ushimin edhe pijen e lere me tirat. Prandaj është gëzim që po tipet mundësia për me u dëshmua besimtar. Sa ke thonë gjatë vit e du Allahun, për mu Allah është me i dashuri, e kena kërku ndihmën e Allahut, je i munduar vazhdimisht me e dëshmu këtë dashuri. Mirë, po tash më ka ardhë një muaj ku me të vërtit mundësia e kësoj dëshmi është në kulmin e saj. Andaj, për faktin se po të mundësot me u dëshmu, gëzohu. Ka arë kua më u të regu kush jetë të Zoti, dëshmonë këtë muaj si besimtar. I gatë shumë për të përfilur kërkeset e Zotit dhe për të bashkëpunu me Ramazanin. E kush e pretë kështu Ramazanin, kush bashkëpunen me Ramazan, dhe kush i gëzohet Ramazanit, e përmbyll storjen e udhëtimit tij në këtë dunja me gëzim që nuk ka pasti pikëllim më kurrë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në vazhdim të hadithit, një gëzim e ka besimtari kur bën iftar. Dhe këtë e sqaruam, dhe një gëzim e ka kur e takon Zotin e tij, kur të mahnitet me shpërblimet e mëdha që e jap Zoti xhallahu ala. Ne nuk mund të paramendojmë sa ka më na shpërbly Zoti xhallahu ala për këtë Ramazan. Andaj, pagesa e madhe që përna prat, është burimi disponimi tonë. Shpërblimi i madhe që përna prat, është burimi knacis dhe i gëzimi tonë. Andaj, gëzohu o musliman, gëzohu për ditë që pëtë vinë, ndihu i lumëtur, ndihu krenar për Ramazanin që pëtë vjenë, për mikun dhe bashkëpunëtorin i cili, krah për krah, me Kur'anin të merë dhe të futë në gjennet me lehen e Allahu Gjallahu Ala. Andaj besimtari i gëzohet, dalës për Allahot, nga se ka bashkëpunu me Ramazanin dhe janë falë mëkatet. I ka kry detyrat dhe është i shkarkuar nga llogaridhënia. Tash më pret myshdën e madhe kur del për Allahu Xhallahu Ala. E pret atë siharicin e madhë që Allahu Xhallahu Ala thot, hynë në gjennet. O shpirti qetë, o shpirti bekuar dhe i pastër, që e pasru me Ramazan, me namaz dhe me abdes, hynë mëshirën e Zotit dhe hynë në gjennetin e Zotit. Është ditë e gëzimit, është ditë e lumtur, që pas kësaj Allah o thot, la khaufun alehim, wa la hum jahzanun. A ditë kër Allah o këmë thonë, hynë gjennet, Allah o të garanton se pas asoj ditë e më kur, nuk i me ditë qka është pikëllimi, nuk i me ditë qka është brenga, dhe nuk i me ditë qka është mërzia. Nuk i me di qka është smundja, asë lodhja, e asë gjithë ato që të kanë rëndu njëtë në kësaj bote. Prandaj, gëzohu nga se pëdhjen miku që gjitha këto ti mundësën me jarit edhe në dunja dhe në ahirat. Allahu në e lehtësovët këtë muaj. Lësë Allahu në gjëllë uala që ata që kanë agjeru vitin e kaluar, të agjerojnë prapë këtë muaj. E ata që nuk kanë agjeruar vitin e kaluar, Allahu a mundësovë që të penduen dhe të agjerojnë këtë vitë. Lësë Allah në gjëllëvara që gjitha ata që e kanë obligim agjërimit të agjërojnë, mës të shkelet në deri agjërimit, duke në grënë dhe pirë, haptaz, dhe po e them, me keqarë dhe mirë, po me të vërtet, është pa ftyrësi që njëri u pa pik turpi, apo pa pik në djenje të ndërgjegjës, apo të bëhan dhe pin gjatë Ramazonit, publikisht para njerëzve, ju përshkak se ngarkon agjëruesit, ju përshkak se provokon lakmin, absolutisht, për kundrazi, mirë po përshkak se pa asë një loj turpi, para Allah o gjellewan në pik të Ramazanit, hanë dhe pin, duke mos të tërpuan fare, hanë dhe pin është qështje e ti, a hanë dhe pin, mirë po, është qështje shoqëror dhe kolektive, a e kemi parasysh, dhe më thonë, se dikosh është në agjerim dhe dikosh për hirtë Allah të është duke braktis ushqime dhe pinë. Allahu Gjallewala o falët më katët dhe në këthef në rrugën e drejt. Dhe në shizoj prapë që
edhe në këtë vend të gjithëve të uroj muajin Ramazan. Për hajri qoftë të gjithëve dhe Allahu apranon adhurimet dhe na i fal mëkatet tona. Inna Allahe wa melaikatuhu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allahe ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.